Përshëndetje, ja ku takuan për sëri në lëndën gjusë Shqipe, klasa e 4, dhe sot do ndalemi të këpoezia. Titulli i poezis është Era dhe Flamuri. Por, qëfar kemi mësuar për poezin dhe rritani? Pra, ne kemi mësuar që poezia shkruhet në vargje, dhe vargjet i kemi të shkurtra, por i kemi edhe të gjata. Pra, strofat ndahen nga njëra tjetra me një hapsir të bardhë. Pra, uh, gjithashtu në poezi ne kemi mësuar që poeti ka vën pran njëri tjetrit, uh, fjalë që kryojnë rritëm, uh, rrim dhe muzikalitet. Gjithashtu uh, po, uh, poeti në poezi fletë. Po qëfar fletë? Fletë për, flet? flet për natyrën, për bimësin, për kafshën, për dukurit natyrore, pra në përmbjenjat, për emocionet, pra për gjithë shka. Dhe ne tani së bashku, e, do ndalemi tek poezia, era dhe flamuri. Shikoj kujdes e, pamjen që nga paracitet në monitor. Që i kujton? Pra plakun e urt dhe të mënqur, Ismail Gjemalin që me 28 nëntor të vitit 1912, së bashku me patriotët e tjerë në gritën flamurin në vlorë. Dhe duke unisur e dhe nga uh, pamja që u paracit, me njëherë u shko në mëndje që poezia që ne do ledzojmë tani së bashku bëhet fjalë për flamurin dhe titulli poezis është Era dhe flamuri. Era dhe flamuri, por për para se të kalojmë të titulli i poezis Era dhe Flamuri, ne do ndalemi, ku do ndalemi? Do ndalemi të poezia për sëri. Pra, poezia nga kush përbëhet poezia? Ne kemi mësuar që poezia përbëhet nga vargjet. Gjithashtu, poezia përbëhet edhe nga strofat. Pra, strofa mund të ketë edhe dy vargje. Strofa ka katër vargje. Pra, mund të ketë edhe më shumë vargje. Dhe në tani, ledzojmë së bashku poezin, era dhe flamuri. E dëgjojmë? Po i thot, era flamurit, që paske sot që të ndrit nuri? Ka që i qeshur s'më më e dukur, së kam parë, ka që të bukur. Qëfar ke, më thua ti, ma zemrën, mos ma Qëfar ke, më thua ti, hatë ma zemrën, mos ma fshi. Ky flamur palët rre i thotërës nuk më she? Pra, shikojmë me kujdes eh? pjesën e parë dhe vazhdojmë me pjesën tjetër të poezis. Gjithë vëndi sot gëzon, është të fest se kupton, rriht një palët mos më mbaj, ta zëzë qelin skaj më skaj friu era më nuk priti dhe më lartë flamurin ngriti. Pra, si që shikojmë të gjithë, poezia është ndërtuar në strofa. Dhe, si qëta më lartë, strofat mund të kenë edhe dy vargje. Dhe në këtë rast, shikojmë që poezia, se cila strof ka nga dy vargje. Dhe shikojmë së bashku sa strofa ka kjo poezi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra, ndërko, themi që poezia ka shtatë strofa dhe se cila strof ka nga dy vargje. Por, po që farë bëm fjalë për kjo poezi? Pra, bëm fjalë për flamurin dhe në të gjithë e dim që flamuri ka një njërë të kuqe dhe në mezin e saj është vendosur Shqiponja dy krenare. Por, që kur është vendosur kjo Shqiponjë, pra që në kohën e Gjergj Kastriot e Skëndërbeut dhe dy krenarja në mes të flamurit e ka marrë e, nga emblema e Gjergj Kastriot Skëndërbeut e, që në shekullin e, per, e 15 djetë, kur Gjergj Kastriot Skëndërbeut luftoj kundur për andoris Osmane dhe në atë kohë, a i ngriti flamurin. Dhe, ajo, dhe që në atë ko u vendos që Shqiponja dy krenare është emblema e familjes Kastrioti. Dhe si që dim të gjithë së bashku, festa e flamurit është një fest mbarë komtare, pra shqiptarët në të gjithë botën e festojnë këtë fest. Datë në datën 28 nëntorë të, orë, të vitit 1912, si shtamë, plaku i urë dhe, dhe i zgjuar dhe i mënqur, ngriti flamurin në vlorë dhe që atë ditë të gjithë në ndihemi të gëzuar, të emocionuar. Se, si që dim, duhet të respektojmë edhe të gjithë patriotët shqiptarë që morën pjesë në këtë fest të veçantë. Tani, ndalimi të poezia dhe qëpar të regojnë vargjit e poezis. Po i thot era flamurit, që pas kësot që të ndrit nuri. Pra, ishte dita e veçantë për flamurin, pra i valvite i qetë, pra a i ti i ndrin të nuri, pra të regojnë të në e para. Dhe, ka që i qeshur s'më e dukur, s'të kam parë ka që të bukur. Pra tek flamuri, shkëlqimi dhe bukuria rezatonte në gjdo moment. Qëfar ke? Më thuaj ti. Hap ma zemrën, mos ma fshi. Pra, edhe unë dua të njihem me me këtë fest. Pra, dua të gëzoj edhe unë me ty me këtë fest. Dhe vazhdoj me vargjet e tjera, ky flamur palë të i thoterës nuk më shë. Pra, a i me gjise ndo është erë për sëri, a i val vitet i lumtur dhe i gzuar në qelin e kaltër, sepse ajo është dita e plamurit, që gzojnë të gjithë shqiptarët anemban botës. Gjithë vëndi sot gëzon është fest se kupton, pra si të shtham të gjithë anemban ku janë në këtë ditë të veçanë, që është dita e plamurit, festojnë dhe gëzojnë këto festë dhe rri një palët mos më mbaj. Të zë skaj më skaj, pra flamuri dhe pse ishte është i vogël në malësi, po kura i valvitet në qel, e zë të gjith hapsirën lartë në qel. Fry në era nuk më priti dhe më lartë flamurin griti. Pra, si që shikoni, duke par gëzimin dhe lëmëtorin në të ditë të flamurit dhe për vetë flamurin, atere, qëfar bëri edhe era, ato e valviti lartë e më lartë. Pasi diskutuam rreth poezis, ashtu si diskutojmë edhe me tekstet e ndryshme në Gjumë Shqipe, gjithmonë dzirim mesajin e e gjdo teksti edhe sot në do nëzirim edhe mesajin e poezis. Dhe cili ishtë mesajji që për kjo poezi? Pra, të gjithë ne duhet të ndihemi krenar për flamurin ton kuqezi, si simbol i kombit shqiptar dhe të kontribojmë që të mbajmë sa më lartë këtë flamur dhe të jetë i lirë dhe i pavarur. Tani do kryojmë edhe një 5 vargsh për fjallën flamuri. Gjithmonë ne kemi thënë që kur kryojmë 5 vargsh do përdorim 2 mbemra, tre folje dhe një fjalli. Dhe për sërita shi në mëndje ju, u, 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 nga, duke unisur edhe nga poezia, ju, ju vi në mëndje cil, disa cilësit që ka flamuri. Dhe ato tani i bëjmë së bashku, dalimi të këfjala flamuri. Cilat janë cilësit e flamurit? Si është flamuri? është i shtrejnët, është kuq e zi. Pra, ju mund të aboni edhe ndryshe, mund të shprejhni lirë shumë mendimit, mendimet tuaja për krimin e pesbarkëshit. Tjetër, do vendosim dhe tre foljet, valvitet, ngrihet dhe nderohet. Dhe një fjali e për gjithshme për pezvarkshin është ne krenohemi me flamurin ton komtar. Dhe si gjithmonë, në fund të pesë ne vendosim sinonimin e fjallës flamur, që është simboli në komptar. Pasi unë johëm me poezin, treguam për përmbajtjen e poezis dhe për sëfletë, dhe në fund si gjithmonë në do marim detyren e shpis, dhe cila është detyra e shpis për këtë radhë. Dhe Detyra e shpis për këtë radhë është mësoni vjeshën përmëndësh era dhe flamuri, dhe miru pafshim dhe miru takofshim në mësimin e radhës.